Mirëmëngjes, o shef. Qe ku e ki makiatën e madhe me dilli e ki pi meje, qe. Po. Po, mirë. Ti si je? A je mirë? A po lodhesh? Si po kalon? Mirë shumë. Që uniforma e re super, shumë mirë po m'rrin. Unë po shkoj ty mos pengoj ditën e mirë, kalofsh mirë. Këta, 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 ku pe qet, no? Këta, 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 këta. Shkoj, shef, se aplikantët po m'presin në në ambasadë. E ma, ja, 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 unë kam punë me ty, sot, ka dalë, ulesh të tykon. Hajde. Ul. Që të bo? A the ulu? Që, që prej në kom? Që në kom? Që? Gam, gam në tërë, gam kështu. Unë ty të kam kështu si një të besushëm, ha? Po. Ti mu nuk më rrenë. Ja, kur, shef, unë e ty në të rrejsha, në të rrejsha në herë në dori ty, folsha me gishta folsha. Ja, kur njetë, unë kur njetë nuk rrej. Bile shef edhe me basine, këna diskutu rrugës topi, Suharekës në kërë, thosha, Xhemalin e nisi bab, di qysh e ni, e, ose i jemi, di qysh. Edhe rrogën s'po du më arrit, nuk ka shanse më arrit rrogën, shef. Jo, unë jam shumë i knaqur, unë t'jedh nona, t'jedh nona, pa sharopt. Hif jam. Oh, oh! Që më të dhja ko foqen e. E më fal. Oh! Ha? Ha? Ka zëm ti mu qa ka ndodhë në ambasadë. Kun, kur gjo shef, rutin, po shkojnë aplikantat, po vinë, dikush pe merr vizën, dikush pe merr vizën. Si llup, si llup, botë e vjetër, kjo dynja e kërkujt hiq. Për na, Oh! së munoti mu ma përhup temën, po ka zëm që ka po ndodhë se diçka jeni ka pështjellni. Kur gjo shef, pa shop, t'jas po di kur gjo hiq unë. Ko zëm po thom! Qe po të kallzoj, agregatin e kum kthy. E kum marrë agregatin, veç për Bajram, se ka shku rryma, kena pas misafir, e kum kthy apet. Bile nuk marr më kurgjë hiq pa t'vet ty. Më fal. Pe di për agregat se mu nuk u mik sen, po ka zëm ti mue, çka u ka ndodhë diçka tjetër, tjetër sen tu t'vetun e ty. Ja s'pe di. Py me s'pe din? Veç pak. Edhe ti po oh, oh, edhe ti po dyshojsha. Çka? E ke veç pak gishtin. E ke? Bravo, qashtu. Ngom. Ulu. Po Xhemali, ky baseia diçka po më duket çuditshëm. Baseia diçka po sillë si do kudra që shkojnë mas shupës, edhe kur shkojnë me kqyri ka 7 klysh. Ko me zon, ko me zon edhe ko m'ja gjet, edhe klysht ko m'ja gjet. Veç s'pe di me kon e ka, pa sharopt. Edhe qysha po të thom, kur ta zon, ko më të kallzu ty i pari, ti je i pari në listë. Ko më kallzu edhe Lirisa dhe Kejve, po ti je i pari. Shire gojën ball, ball nuk jem të vetë për pasurinë. E për shka? Gam që jam të të vetën e ty. A e dje tu e diti që tri aplikantë që janë të apliku, unë jam të i pranu, edhe ato dikush o ka me përzen. Dikush e ka shkremë me trem krejt. Qa o ka bo që to? Unë nuk jam të e ditë. Edhe ti, qyre, ti mu nuk më kallzon, veç tani jam të mirë Prishtinë. Liria. Liria, na kam lidh me 4 gusht, në ora 4 e 15, kejtve mas ambasadës. Edhe kom dëshmitar okular. Tani, faleminderit boll që ka zhdesht, ta dilim jashtë. A u ngule paka? Pak? Shkëris për dhje more, ka shpejt po thejesh më njëherë. Edhe sens të bona. Më njëherë e qite fjallën. Ti me honë që ti shtrëngova bulet, shtu ti tredha krak. Ja. Ja bro, me honë që ti kopa, mohet e gjina të rap me shtipol, ka me të shti me rrymë, nga pak, ja. Sens të bona. Ja. Nejse, veç pak gishtin e kom dishëm. E ta dhjefsha gishtën në ty. Sen se të vytë, shumë letë po dërzosh. Shka thu ti pi nesër, mas nesër, me thonë dikush me t'vet diçka për mu, ti me njerë, edhe e qetë. A ditë që shkja jo, snitches get stitches. Ja, s'pe di. Në s'pe di, ha? E, valla që ashtë keqa. E kom ka nonës, po është pak e ndishme kanë për gjithë shka. E ty në mund, hajtë të jashtë, ball tash. Të në mirë. Të në mirë, bro. Hajtë të strush. Që? A pishe sa hëll? Këto lirisht e pështet në gazet edhe e lexon gazetën pa pik problemi. E, po bre, po ti Lombard, po ai Kastraveci e ka atë krupin e ka. Qysh po thu? Po thom lezeti Kastravecit është kur ta kropitsh me dham kështu, krup, edhe ja hek ata të në fund. Ja, mos të keq kuptohu. Ti jam tha me ta dëshmu që jam profesionist i kuzhinës? Po. Eh, Thash. Unë u qova, dola, bleva kastravec atje, që kur erdha këto në ambasad, ketë më kqyrshin si lupen. Ha, Veç unë me kastravec ketë me dokumente. Ani, ani. Ani, ani, mirë ti Lombard, mirë shumë. Ftesën pi kujna e kiti, se s'po zi këtu. Një shok e kam në Norvegji, ai e ka një restorant skandinav, ma i njoft është atje. Ban ushqime tradicionale nordike. Edhe njerëzit ato bojnë me kilometra, ka 3 muj ma herët e bojnë rezervimin me shku ato me hongër buk. Shihti, a shqiptar ky dosti, a? Po, atje është i lindun. A, ma merr menja që ku kam rri shqiptari. E qa bën ai atje, çka, çfarë ushqime marrën ai aty? Ata bojnë ushqime nordike Lebanese Fusion. Jo, po thom qa marrën me hongër ai, qa, qa, me hongër kështu qa hon gjinja aty? Po ai ushqimet peshkut, tradicionale, janë të mira me erëza të lindjes të largët. Aha. E këso, këso pica e sane? Jo. As naj hamburger me pomfret kështu naj Ja. sen? Naj ushqim kështu naj tradicionale flia, mantia, sane kësi a marrën? Jo, bre. Tunat? A, jo, a? Ja. A, mirë shumë. E, pse po don ti me shku atje? Unë po du me shku me punu. Me marrë si zanat, m'u kthy këtu me qenë një restorant pak ma ndryshe prej tjerëve, edhe me konën ma i veçum. Ani, ani mirë shumë. Qyre ti Lumbardh, unë po m'doket që vizën po du me ta dhonë, se fort po m'dokesh djalë i mirë, a din. Shko atje, merre zanatin, vjedhe zanatin, hajde çile këtu, bile ndoshta vi unë këtu me një farë kolega aty në restoran kur ta çelsh, ma qet një drekë pi shpisë. A Kry po, bre, a? kry. E, qashtu. Veç mos më qit kësi, kësi ushqime, kësi kitër turshi me sos të bizllave, kësi mos më bëni franquza, a din, sushi, mushi. Sa ma ka ushqime tona, vlla jem. U bo. Qashtu. U bo. Ama sa të pasësh. Ej, Foj, shka mund të më thirrë, ec. O, unë të qiro. O, unë të shumë më që që do pa i herë. Po që pasë i foj që më thirrë se s'kom vakt. Ngom, a më ndihmosh diçka? 5 euro. 5 euro, atëherë nuk unë nuk o favor, atëherë është, është, është obligim, atëherë është, nuk dish, nuk... Mirë ki, po s'kom që me bo 5 euro ndash. Apo, po ti dhash për përparam? Për param? Jo more qasi të jeshil të rrethit a? Jo basi unë i gjoj fund bënarit, fund fontanës i gjoj. Bile as markes po mi marrin hurë po mboj që të ka. He, e pse i more, pse i merrshe, pse s'mi kthejshe? Pi mund të bile me marrë të shka. Apo, hajde, se kallzoj Bajrami tjetër, ta jap një karamel, një karamel, karamel të mirë, hajsh. Kur gjoj hic po du, kur gjoj foj që më se s'kam vakt. Ngom, qu, Ibrahimi, për gjosh Ibrahimi, ja ka refuzu vizën doktor Beharit, doktor Behari o prek, s'ka kuptim, edhe normal e ka, edhe disa të mirë na ka bojnë neve. Shka ka lidhje tash? Ku gjë s'ka lidhje tash, po ti ja di çka me bo. Unë punën më të madhe kom kry unë. Unë kom hi në ambasadë mas orarit punës, e kom ndru venin dosjes, edhe ja kom aprovu vizën, edhe ta ti veç ki me marrë pasaportën, ja qu aty në ordinancë, që Qysh ki, o, a që pasaj, shka, shka ki bo mar, po s'bojnë mar ti me hi në ambasad, gjysë natës kështu, mi, mi, mi ndrru sajnë ato janë dokumenta konfidencial, nuk bon. Mirë që se pas të antit me më falë në turë. Veç diçka po them, unë jam sigurim për çet punë jam këtu, edhe një herë unë të arrestoj dhe i kallzoj Xhemalit, a u au kry. Mirë, po, më ashtu është di, më fal. E, a, çu tash shko çoja pasaportën. Po shkoj, s'po du me shku. Pse shko po tash? Pse po më do këtë kjo kurth. Jeni të dashur me çu te doktor Behari kur hi mena ma mshel derën edhe më minej dhëmbët. Pa dëshirën time dhe pa vullnetin tim personal. Alo, pa që ja, viti që jo, hajvan, oj, do, po, gjo, o, kali, çu ma kap çuja se s'po kom vakte kësha çu unë e vetë, çu me tra çu mos u bo mut. 5 euro. Po, A shko çoja ku t'jap se edhe s'kum tima, hajt. Ani unë i kthej rrugës. Jo e thesh. A do se t'jap as ne? Po s'po du me shku, që s'po du me shku. Jo po jep. Magari. Viçi. Magari. Kishk. Taraki. Hajvan. Ec marik baju. Ec më mujtu. I ka pirdhu Edi. E më kjo? E kom një plazh, ku be di? E, la ku isht, hajvani keq. Magar. Morri pa mytën. Magar. Ec aty më shu. Fnegël. Fnegël. Je. S'po di ç'po thon. Fnegël. Jo. Fnegël. E, s'po di ç'po thon, e pse? Po në madhe këto se kom një në deti. Valla Ibrahim Meto, qa mi bo Meto, hajt një kafe, hajt një kafe dhe ju kthel. A, jo, jo, bese nuk o gale, nuk është gale, mos ta nin hiç, po ti zvonohesh kur, a dine se ta u bona mara. Jo, bese mirë jam. A pati naj pacient sot? Po, ke, ke, bile njanit ja aprovova vizën. O, Ibrahim presidenti bre. Pas ke mush normën për sot, a? Shoqata e pensionerave një rrugë ma anej. Jo, jo, për vizë, për djalin. Po, a? Hajde me unë. Dokumentat na bën? Po, që ku i ki krejt. Kjo është Liburni. E kanë thirrë me marrë pjesë në kampionat të shahit, në Frankfurt, Gjermanisë. Ua? Ky është qysh po thonë këta të hujt, prodigji. E, Liburn, Liburni! Bravo Liburn, që ashtu më shku atje me fitu. I mirë ti në shah, ha? Po, shumë i fort jam. Që, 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 që edhe me vetëbesim, ha? Ha, e qesëm një. E qesëm be? E qesëm be, po veç në të muj. Muj? Po. Mun, hamomin tem mun. Ua? Po një hajtë pra se peshuhëm. Hajtë se peshuhëm, stash. Muj hamomin e në ty. Kjo shelet, kjo. E veç qështu. S'ke nevojë mu stresu, fotografi biometrik, ma, apëtim. A kjo për fotografim? Pa i s'di a ka nevojë për fotografi, be, po nga, po më duhet një farë pasri doktori, më thanë që mundesh me gjetë këto. He, unë jum, shka po më kojsh? S'di qysh m'ja nis, po... Po e tash, ti nëse s'di qysh m'ja nis, unë muj me ta dhon një ilaç, po... Ai mund, pa to nuk lo, po... Unë me konë ilaç gabim, muj me të rrit cicat. Ti dush me më kallzu tamam, ku po të dhem? Jo, kërkon... A, e, ku po të kruhet? Kërkon. Mirë, a po të pijet në i A, po, bën një kafe të mesme. Po, djallë, po, kafen e pima asë nesër problema ajo, po të dush me tregu ku po të dhem, shka po të ankon. S'po di qysh me ja nis, bre, po... Ditë për e është, në është të kujtohet motivi arsyeja shka kjo ardhi këtu edhe më kallzojsh ti. Nga, nga, nga. Gruja kish një e insistoj më ardhë, shko te doktor Basria. Shko, edhe erdha. Gruja që tha, sa mirë, mirë, tash të kuptojmë a ki problem ti a gruja, po se... Pa një farë mënyre dytë kem probleme. A, më falë, ke gabu atë ishtë gabu me, ajo është dikaster tjetër, me ato mirët liria, një kur tjetër, unë e s'mirë me O, jo, martesa. nuk, nuk po më kupton ti. Na shumë mirë e qojmë, po... S'po më kënon bylbyli. Ah, po ti qështu kallzon. Me shka pe ushqejsh? Qysh po menon? A, ki papagall, a kanarin? O, s'po më kupton, në burë. S'po më livrit lepri. Qysh lepri? Ah, e kishtin leprin me kanarinën me një, me një, me një e, kësi kafez, se kom pas pa një dokumentar, ja hajtë ushqim. S'po më këcen gjorpni. Po s'pak vetë, a, a ki kopsë logjika, a, Tarzan. Nuk je të më kuptu, nuk po më punon haleti. Po ti qështu folë me burrë, qa ma pështell, ma pështell aty me faun. Qy herë, a ki provu ato, hapët e kaltër, ta? Po, po badihava. S'bojnë hiq ato, s'bojnë hiq ato, hiq, ato janë të rrezikshme për zemër. O, a ka provu një herë një shok jemi në akademi, e pat piu. Kur e pat... Së më rëndësi ato, s'po të kallzoj që pat bo, a ki aty, se... Oj, zoti jem ngom, thash Haxhi Basi, ta jep ty një ilaç, 100% bio, edhe për këtë u garantoj me emrin tim. Ngom, thash ta jap ilaçin unë ty, e, ky, jo, ky s'bon se ky të bon... A ky, ky është shumë magjik, këto provojmë në herë tjetër, që, ngom, e morë që të hopë. Edhe para se me fjetë, mos bjerë me fjetë. Pije hapin edhe... Mos flej, mos flej, mos flej. Ku ta pina hapin, mos e i flejnë. Mos flej me herë. Po marrë vesh, Ah, po marrë vesh, marrë marrë vesh kojën tem. Në qysh po thum? Ngom. E, qytetar. Me këto nuk fjete alo, po fleti, fjeti. Që ky tjetri, që ky tjetri. Mirë, mirë, Ky tjetri jo, kur qohesh për gjumit, mos i qitë flen, nuk flen, flen, nuk flen. Marrë vesh, është super. Mirë, so dohet. Kur gjo hiq, 83 euro. Që ki, që s'ki, 83 euro. Hmm, hajde luj tash, se thëshe di. Shu. Shu? Ik more dobësir, ik! Që sha mat. Ha, hajde, hajde, jo, ku, ku, qa për kqyrë? Hajde tash luj. Hmm, ku ki me luj? Ah, e se thëshe jam ma i forti në kampionat, e shku po tha jo të kampionat. O zotni, po kin kampionat fëmijëve ka me marrë pjesë. Ky fëmijë është. A se thaj ke di me luj tash, hiç mos koj. Ma be burr që s'po të vjen marrë me fëmijë kështu me bo. Thaj ke, o zotni, thaj ke di tash, jo luj. O, i zemën mos kaj, a mi bre ato dokumenta, a mi, a mi hiq mu këti se ky budallë është qështu ky, me edhe me fëmijë shtyot. Hajde vjen ti javën e ardhshme, ja provoj vizën për një vjet ku me ta dhënë vizën edhe ki me shku me lujt. me shku, Po, po, ki me shku me lujt, shati ki me shku me lujt. Mos kaj, hiq mos kaj. O, s'po du me luj shah, kur bo! E, shkorë mos luj edhe ashtu s'po dishe. Oj, pa e ma bre para fëmijës mo kështu. Maj se thaj ke ja bëjt mit mit jo, unë të muja, ne, që hajde, të hite se asë një lujë që tu online, që tu me do rus, në kompjuter se kokna fort i fort. Qetëso, shpirt, qetëso. Unë kishe thirrë Gjemal? S'po di, valla, Lilia. S'po di, s'po di, s'po di. S'po di, shka bo njeri me ty. E, qka s'mos pse? A do që të sa hora t'i bëj të fëmin kom? Ja, Lirie, për qashtë për fëmi, po shkojnë koretin, janë atje do gra që pasha zotën, ta bojnë bebën, të madh, ta shtin klasë parë më njëherë. A, a një ato të bëj masazh? O, qëfar dur të fortat, kom. Qka klej krejt knaqi, ha? Për çfarë masazhe be ti? A di mas pore ku e kem na zyrën? A di që tu për rreth 30 qendra masazhës janë? I, i të lish fare. E pasha familjen, ki asi me bryla, ki me dur, ki me kom, ki me goj, ki të liqfore, apo më rëvesh, ki pa dhëm, bile bile një ditë unë e hina me një ose qendër aty, kur pe shoh, u shtreva, një kom merr te goja aty. Po, i vekera pa qava. Po, e këshyri, koma jam. Po, jo, më këshin kom pa thy krejt, e s'ko nevoj. Goti kështu, që që problemi këtu. Po, zëm ti mu, Çka nuk ka në rregull diçka me ambasadën? Çka nuk ka në rregull? Ah, o zot që shumë marrë me sa bojle, këtë parimunkat e ambasadës i kom lidhë. O, qashtu e kom pashlaqe, a besa kur hiri në klient, veç ti kanë gjitë syzat zërë, pi pashlakit vizlim të naut, a zakonisht njeri kur i në ambient mbyllë kështu, i, i hek syzat a i ngjiti, zërë barta naut, se këto pllakot e kohasit. O, si me shfajt, ti kur qesin nxita, kështu qesin i këqyr, ma shumë se 3 sekonda, blej niva dy aplikantë, se kështu e thy dorën. Dy aplikantë, kur henën mrena. Ball, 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 tash, hajt, nalu tash, mo, lirije nuk e kam për ata lirije, po, shka dreqin, o ka ndodhë që që tri aplikante, që po aplikujnë, po. dikush o ka vjen edhe o ka mi trem lirije. Janë ditë metra pa ta. Ti në të në, po ti e din edhe dreqi ku bën vojë lirije. Kush? Ai me ditë ku ba dreqi vo, shkoj sa hora e fshi aty në dhe ja prishit qerën. E mirë shumë, se emrin po të harroj, be. Ramadan. Ramadan. Ramadan, Ramadan, me çekiç a me tupon. A kjo ardhë për vizë, a kjo ardhë për basin, ta bëj një akullore e lepin. Hu, hu, sa mirë, a qito, a të pëlqej, a, super, super, shka dole? Shijen nuk po ni. Jom konë gjithka në mjek këtu e në Turki, po badihava, thanë që ti mundesh me ma gjetë ilaç. Normal, hiç s'po ni shija, a? Hiç. Shko ki shku deri në Turki me të pas basin këtu, po, deri në Turki unë e kishe për shije, e, për shije, që që pas isha të bënë të për shije. Ka me thënë, shija, ka me thonë, ue, çfarë shije, kom shije, kom shije, shije këtu unë, çfarë shije, ku tash ty një unë të jep një shije, mm, qështu, qështu për shembull, hape këtu, qele, edhe shtini kishti shpejt bëjnë, moj, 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 rish po kri, u, u, ri, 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 alo, u, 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 sa dush ri, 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 nxjerre le pije, A po nish, shije? Jo. Po normal që jo, se s'ka shije hiç kjo. Lujta i gore me ty, është ashtu më Çka jeti, çka kuke ti. Ngom, veç po. Të voj tash këtu, që një, një stopi që të flips. Oj, mm. Çfarë shije ka? Shumë e mirë. Po normal. E ëmbël. Po normal që. Qysh bë ëmbël? E ëmbël. Ramadan. Ramadan, provoj që të lami e shtu. Provoj lamin. E, që ka është mirë. E, pra. E, e djeks. Po normal, e djeks e e e e Ku, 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 po djeks? Që, molla djeks, to? Po, Ramadan, ti pas ke, prit. Është një kishin qëtu moje, se kjo i lasë qetër. Moje, a qëtë kishta? Hajtë, çka tjetër, moje. Ri, unë kam informata të sigurta që ti ke bo be edhe rrëfe që nuk ki me lonë asnjë aplikante me nejt në ambasadë. A qashtu? Kush? Une? Mos me lon asistent, asistente këtu? O, mu thofshin dure kom. O, ma mloft, pluh një shpin të këtir një këtu e mos u gjetë po qavra kun. Ti, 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 s'ki nevojë, ti e din që mu sen së mik. Ti me datën 4 gusht, në ora 4 e 45, i kishe kon pa mledh stafin, i kishe kon pa qu mas ambasade, edhe i kishe kon pa shti me u zotu e betue, që ata, asni aplikante, citoj, nuk e lo me ngul kungjin aty. Ti, ma lirie, mo kësi gjona. Ma motra jem, ma, se une e kum ditë që ti je një farë dhejtne. Ja, A vden, ja, po, po, lirie, ja, po, ne e di. A për që ti, vjen pej pozitës pastrusës, edhe përzihesh në pozitën e menaxherit, në pozitën menaxheriale, mu nuk më ka shkue fiqiri. Dëgjo, Xhemal, se une nuk e di kush ka dezinformatizue mënyrë kështu eksplicite për mue. Këtu ka xheloza që ta... Hiq, hiq, qap, tak, tak, s'duhe bre me nije, s'duhe me nije, që që kjo hera është e fundit e jotja. Ti, veç edhe një herë bën kësi farë gjesti, kësi farë gestikulatura. Ti e kitë mramën, përjashtoj prej pune pa paralajmërim. Nga Xhemal, se nuk po mirën vesh. Këtu ka xheloza gjithandej. Edhe unë po besoj që ata kanë nuhat që unë e ti atë e kina kështu një farë raporti shoqnor, të mirë, të shnosh, e po dojnë mu na da, po. Lirije, po kolegët e tu më kanë kallzu. Ah, nëntër, të shkërdhefsha atë namë. Qysh? Kur mo nuk ndodh, a si tu pisan, a, a ta bi një kafe? Hajt, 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 kafe, që jena unë, hajt, delim jashtë, e ta jashtë. Jashtë! Tash me rëndësi, ti Ramadan, Ramadan ti shije po nish, a din. Tash des ta marrësh veten derisa të vish shija shijen për mu kanalizu shijet, ka pa kohë po ti mos u mërzit. Për shembull, vjen çaj fort. Çka bësh ti? Mos bë panik, a dhe me çaj. Jo, jo, jo. Marrësh spec, qesish, bëhet omël. Vjen qebapi omël. Çka bësh ti? Op, marrësh sherbet, qebapi bëhet i gjelbët. Për shembull, pijet thahet brovnica. Çka bësh? Merr limonadë. Pijet limonada, merr bozë. A din, i bën këto këto ndrimet drastike kështu deri sa ta marrësh veten deri sa ti të kanalizosh drekën që hajsh. Po hajsh drekë ti. Mos qyr tjerë ça thonë qysh po han ky drekë, apo han me iveric, apo han pa iveric. S'ka lidhje me iveric. Kryesorja me një shije deri sa të vjen ti kështu. Op, vjen nivel shija edhe kryet. Me rëndësi shije po nish. Faleminderit shumë. Edhe pa ta gjetë ilaçin ilaç, pa ta gjetë thorptin thorp, omlin omël, unë si thofsha veti doktora. E po, shumë, po, shumë, hajtë, shtirë, hec, hajtë, hajtë, hajtë. Huh, që i brejti Alem? Ibrahim, shuj se sot mund të ke bo me sabah. Je shto për ta lo ty. Hajde, unë ulu. Mirëdita. Mirëdita. Emrin? Bora. Aha. Ani Bora. A bën dokumentet, Bora? Faleminderit. Për ku po aplikon? Holand. Holand. Po dhe po pse anë kena. Ibrahim, a po qohesh me dalë pak dhe jashtë, tha ditu, zhegetu, pi naj kafe, fillu? Ju që që s'po fuli, unë veç po këqyre se ere qëtu. A, një këqyre se ere, ma mirë vjen. Okej, cila është arsyeja e vizitës tane në zonën Schengen, Bora? Uh, jam gati më shumë një bo do tatuja të reja. E këtu në Prishtina s'ka që bojnë tatuja të mira? Ka, ama po du ma të mira. Në Shkup, ndoshta e ki ma afër, ma lirë. Jo, jo. Jo. Uh, jam të dashtë me shku në Amsterdam, e kum gjetë atje një tatu artist, edhe Aha. i bo atje. Ma mirë. Po, po. Po, garant ma mirë. E kështu, Borë, më falë që po të përzina, po po më duket boll paske vre diqysh. A dini? Pa i kam, po, po du hala, ashtu dorën nuk e kam, qafën nuk e kam. Kam hapsina që me bo hala. Po, po. O, la ilaha illallah, o, po, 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 pse be birë? Jo, lema, lema ashtu, lema ashtu. Po pse be birë, po dërë më shku me bo asi, asi botoksa atje, Tatuja. tatuja më shku me bo të konë, ndërsa këza janë të mirë, i ble 20 cent, edhe me na lepnici ki aty, i në gjetë, tani me një të pështyme e he kur dush. A? Pse s'po shkon edhe kanë cërtona ata? A, ogjin? Se nuk po du me mu hek. A ju, a? Jo. Ani, ani, bani, bani. Kështu ti Bora, veç këtu në dorë i ki, a? Uh, jo, uh, kam edhe në përkom, ashtu, kam, kam, kam. Ah, shumë mirë. Ba, o dhe Shumë mirë, shumë mirë. Kështu, Borë, e ti, do me thonë, që i paske në për dorë, në për kam, në për krejt, hala po don me bo tatuja? Po, jam të dash me bo në ftyrë. Ftyrë? Aha. Jam ka du qëtu me bo një trëndafil, tash të që pjesa që të e ballit, tash kënej të poshtë, me marrë gjethet, serrat, po kam qafë si pjesën e qafës, kështu me bo. Po. A, ma se s'të po, tha unë e ty vlla, se kush qetë ty Jorgovani bashkë që knej ka e kam vetë. Tuk po vjen. Ibrahim, të conë. Po dhe po, vazhdoni, vazhdoni. Kështu, e, Borë, po më duket që kjo arsyeja jote nuk është e mjaftueshme për me ta aprovu unë edhe kolegu jam vizën. Po më vjen keq. Shumë pa lidhje. Po lidhje, pa lidhje, po është zotin, pa lidhje, a? A mos po ki qef me ta, me ta rrok një vul në radaket kresë, mos po dën, në pasër kresë, mos po ki qef, mos po duket ma mirë edhe nuk të fshihet, a? Zot sa i prapa mbet. Ja, ja, po, se ta bojën e një botox në lulet ballit aty, tatu qasi. Ama, ama, lule, ato ma lule qatë, qatë lule qatë. S'ke nevojë mu nxjerr, Ja, ja, ja ama shkruajmë qatë lule të aplikacionin edhe që Po, ja, është bre, ama ti lule. mu vulën e Po, jo, refuzimit veç i ja kanë zënë shkruajmë na, një veç njerë. e- Lule, ama qatë, asi. O, zemra, Jo, jo, mos ti të e bën kjo vulën, mund, qatë, më më hajt, thonë mu unë pa ja lidhje. shkruaj vetë. Qa vule, lule! Hajt edhe hajt, krye mo qep, ja shkruaj Ama qatë e dokumentat, vule, jo lule. ka no dhe qep. Hajde. Qashtu? Qep, a do më shkruaj jo? Qashtu, gjuja. Shkruaj. Oh, Hajde. I bëreti. Po, dhe po, Që pasëri? Që është atë kumë bruk qyrë? Që është atë kumë bruk qyrë? Ku, ku, ku në zonë më këtë vremq? Kush ta dho? Doktor Behari, ma ka dhonë tha që ajo dhuratë për me e basërisë. Veç, veç pak, si... E pas ke trajtu keq, pas ke trajtu keq, shumë i kilon më, e oj, qëtu ej, që oj, qëtu, s'ka, e, ku ka pi ujë, kjo era fundit, që që, që që po pin, që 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 po pin. Oh, pa disa nxehtë më jashtë, qysh ma i kilon pa ujë. E shka, shka i dita une? Mm. E, kuci, kuci. E, o magor, qysh ma pi kuci, kuci, nuk ka qenë ky? Nuk ka qenë, po pishka qenë, ti mos e qysh që i vogël, koka i pa ushqim, ky vitin tjetër bëhet magor. Magor njerë, e marrë me vetin, Velipoj, lidhi me zinxhir, kurkush s'guxon as me më shajt, as me më kqyr keq, as me më stërpik, e diku stërpik, diku shnuj që i thu mu, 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 mu. Po. Kuci, kuci, kuci. Qysh e po tenin? Kush? Ma pullsh, ky. A, ku be di, le, qysh ki qefi jot, jo, s'o jemi. Jo, jo, hajt, ama naj propozim. Ë, që prit. Pse s'pja ngjesë për shembull një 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 emër si Dhurim. Dhurim? Pse dhurim? Po të me dhurat. Naj emër tjetër, tjetër. Veç pak, që priton jo. Pse s'pja ngjesë peshqesh? Peshqesh. Ja, jo peshqesh, jo, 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 s'bon peshqesh, s'bon. Ani që prit. Pse s'pja ngjesë Elvan? Dhe me kasi ka djalë, se s'pe di në shka. Elvan, jo, u, Sadik, më! E pse Sadik? Sadik, gjyshi, a kjo rrua, ka pas emrin Sadik. U, po, një me. Kujtim gjyshi. Po, di shka, i joti maro, bon shka dush, veç bi me u 5 euro që mi premtove me njerë. S'kum. Po, më vorë, i kallxoj Xhemalit për dokumenta me njerë. Kum. Kum. Uj. Në rëdje? Që i po thonë? Majmun. Ku ka ushqimin ky? Kush? Ma pullsh. Ku pe di une? Zar, ku pe di une, mundesh me ushqy këto me, me eshtat blum, ose me suxhuk shpis, po shka do hon ky? Trajtoje mirë, se i nëson se ky tash është zot shtëpie këtu, a more vesh? Ku s'di ta për une, e tash na teshish me këto na pordhi shka sillesh si me Idrizin. Qo, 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 qo. Ty që po bën edhe ky? E, me Idrizin, ngo shka po thonë. Bone e trajtove dhe këto si Idrizi, Roptiqi. Jo, më vorë. Hajvan. U qenë unë. Do. I bojo. Gjo. E të vazhdu. Kishk. Më vorë. Gallofo. Që ligojnë. Themi pesero. S'kom. Themi pesero. S'kom. S'du më të do. O, s'ja mirë. Veç pak, Haki. Nëntor, a piqisht unë se kom pak punë me Hakin këtu. Veç pak, e disha që diçka i të pështjell, maj me po, këtë rob ku më të qi. Po ta marr, po ta marr Sadikin me njerëz. Po ta marr Sadikin. Oh, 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 çfarë kishi? Çfarë? Ah, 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 ah. Jo, më pas ke kish gisin tonë ti. Ti këtu, ti këtu Sadikin. Ti këtu. Çe, çe, çe. Hej tani. Hajvan. Mut, hajvan. Gjo. Shka ki më shtu? Mu kaj. Kush? Ma kush? Po nëntor. Hajvan. Haleti mu kaj edhe po m'djeg. Se më shë ke bo? Po që shumë theti me ly e kapa dhe lyta edhe po m'djeg. Kush ka thonë me ly, më? Kush ka thonë me ly, më të kom thonë me pi, më pa ajo është, ajo speci djeg si glarevës, është afrodiziak, më të kom thonë me pi, jo me ly, më. O, s'jo mirë. Qu të shu? Jo, jo, s'muj, jo. Qu të shu shtinët e Sadiki? Ku të dike i vogël? O, jo, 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 s'muj. Qu, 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 veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Es tu es, se kom e ta qi atë nonë. O, ku je dhe ja përmetit? Ah, ata qi. Dhia. Jo, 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 ec ko, ec. Ko, ko, ko. Ec, ec. O, ti kemi ja qitë poqën e zezë qonve, bre rob ti qifsha. O, jo, be, o nëntor, nuk o qysh po mendoj. Ik, ik, ma let, ma let për shkojt të dhia, kush e ma let e përballoj. Po nuk o. Lene, lene se më kaloj, mirë jam. Jo, bre, Haki, se nuk o qysh po mendoj edhe ti, po... Ah, nëntor, nëntor.